Jam në shtëpinë e Sabit me këshillat dhe ato versione dhe se si mund të përzijim gjërat mira për të na hyrë në punë ose në shihet mirë, në ushqim siç kanë qenë recelrat ose në pastrim. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Katarina dhe përshëndetje të gjithëve. Sot do të flasim për sodën e bukës si një produkt i jashtëzakonshëm që në kulturën popullore gjen përdorim thuajse kudo, që nga kujdesi për higjienën personale deri tek larja e rrobave dhe si produkt kozmetik. Duket pak si e pabesueshme, por ajo mund të bëjë mrekulli. Efektet e saj mahnitëse mund t'i shihni që nga përdorimi në kushinë, tek detergjentët larës dhe tek produktet kozmetike. Kështu që soda, po t'i referohemi pastrimit të shtëpisë, duket se metodat më të mira janë të kohërave të dikushme, kur në përshpia kishte produkte shumë të thjeshta dhe naturale, një nga këto është bikarbonati natriumit që është soda e bukës, bashkë me uthullën dhe limonin. Në fakt janë edhe, kam përshtypjen edhe më të shëndetshme si forma pastrimi, le të themi sepse ka shumë që rekomandojmë duke qenë që janë natyrale, efikase dhe soda si një derivat i acidit karbonik njihet si një pastruese shumë e fuqishme, është në gjendje që të neutralizojë substancat alkaline dhe ato acide dhe fare mirë mund të përdoret si një spray natyral për të ndihmuar në eliminimin e baktereve. Sot do të flasim për një koleksion përdorimesh për këtë produkt të përditshëm dhe do të ndalemi pastaj tek dy recetat. Mund të themi fillimisht për sodën e bukës në pastrim, në larjen e rrobave, që po ta tresim në pak ujë dhe ta hedhim direkt në rrobat e lara ose në direkt në makinën larëse, ajo do të zbusi rrobat dhe do të neutralizoj aroma. Do të heqi njollat e verdha që ngelen në bluzat e bardha nga djersa. Do të heqi njollat e frutave, do të heqi njollën e verës. Atë që është shumë e vështirë për duke hequr. Po, mjafton që ta tresim pak sot buke ose ta hedhim pluhur në makinën larëse së bashku me detergjentin. Gjithashtu do ndalemi për dobinë e sodës së bukës në guzhinë, kryesisht në pastrim, duke qenë që sot kemi zgjedhur një temë si sodës. Soda si pastruese. Të fuqishëm. Pastrim në guzhinë, edhe aty e gjenë vëndin. Soda. Dhe aty e gjen vendin, pra gjen përdorim dhe në kuzhinë. Soda e bukës është një pastrues shumë efikas në kuzhinë, duke hedhur në pak në një sfungjer të butë ose një letër të lagur, në një leckë të butë të lagur, ajo gjen përdorim në pastrimin nga yndyrnat, pastrimin e tenxhereve nga ushqimet e ngjitura, heqjen e pastrimin e mikrovalës nga brenda frigoriferit që do ndalemi dhe të recetat pastaj, po kërkoni një pastrues shumë përdorimesh, ja ku e keni, treteni pak sot buke në ujë dhe mund të ketë qitë përdorime për pastrimin e frigoriferit, mikrovalës, banakve dhe kryesisht tek receta që do ndalem sot është për pastrimin e pianurës së sobës në mënyrë që të pastrohen nga njollat që mund të krijohen nga ushqimet gjatë gatimit dhe mos ketë dhe gërfishtje dhe të shkëlqej. Dhe të mos e dëmtojmë në fund të fundit. Dhe të mos e dëmtojmë në fund të fundit. Tjetër është një pastrues shumë i mirë për bijuterit e argjëndit, për hekurat e skarës, për të zbardhur atletet e bardha ose atletet sportive, për të bërë gotat e kristalit ose enët e kristalit që të shëndrisin, mund t'i pastrojmë po prapë me sodë dhe me ujë dhe pastaj t'i shprajmë, pra kemi një përdorim shumë të gjerë, një varg përdorimesh të këtij produkti të përditshëm. Kështu që mund të fillojmë nga demonstrimi i recetës së parë, në mënyrë që ta kemi më të qartë recetën, përgatitjen dhe përdorimin pastaj në fund. Do të ndalemi tek receta për pastrimin e pianurës së sobës, e cila bëhet me 2 lugë qelle sot buke, 1 lugë çaj kri dhe uthull derisa të krijohet një sipas. Në momentin që krijohet një sipas, do t'i shtojmë një gotë ujë të vakët dhe ja ku e kemi detergjentin e sapo krijuar.
Me këtë detergjent do të lagim një copë të butë ose një sfungjer të butë dhe do të fërkojmë pianurën për të hequr njollat. Në rast se njollat janë më të forta, mund të vazhdojmë të hedhim dhe pak sodë buke për ta fërkuar. Dhe më pas me një leckë të lakur do të pastroni pianurën, pastaj me një të thatë dhe ju do të shikoni që pianura do të shkëlqej dhe ajo që është më e rëndësishme nuk do të ketë asnjë gërvishtje nga ky pastrues natural, krejtësisht natural. Detergjenti është gati tani. Tani detergjenti është gati, ky për pastrimin e pianurës, pra hodhëm sodën e bukës, kripën, uthullën, sauerkrautin një sipas dhe një gotë ujë të vakët. Tani me këtë sfungjerin e butë do ta njomim te ky detergjenti sapo krijuar dhe do të pastrojmë pianurën e sobës. Në rast se do të ketë po e përsëriste edhe një herë ndonjë njollë që është më e fortë, mund vazhdojmë të hedhim pak sot buket dhe të vazhdojmë ta fërkojmë me këtë detergjent të sapo krijuar. Ky është shumë i mirë dhe për pastrimin e banakut nga yndyra ose banakut kuzhinës, është shumë efikas. Shumë shpejt dhe thjesht metoda që na tregove, ndërkohë ke edhe një variant të dytë të përdorimit. Po, kam edhe një variant të dytë të përdorimit, e cili është shumë efikas për pastrimin e frigoriferit nga brenda, nga jashtë, mikrovalës. Mund ta përdorim për pastrimin, është na duhet 1 litër ujë i vakët dhe 2 lugë gjelle sodë buke. Duhet të kujdesemi që të tretet mirë dhe këtë mund të pastrojmë frigoriferin nga brenda dhe nga jashtë dhe nuk ka nevojë për shplarje, duke qenë që është një antibakterial shumë i mirë. Ose dhe një variant tjetër që do ju sugjeroja, është që në frigorifer për të eliminuar aromat, mund të lini thjesht një enë të vogël me sodë buke, kështu, dhe neutralizon të gjitha aromat që krijohen në frigorifer dhe ndihmon në eliminimin e baktereve. Por për tretësirën që do të flasim tani për detergjentin, është shumë i mirë për të pastruar frigoriferin nga brenda nga jashtë, mikrovalën, mund ta përdorim dhe për bijuteritë e argjendit, mund ta përdorim për heqjen e ndryshkut nga metalet, për zgarat e sobës, për zbardhjen e atleteve të bardha dhe disa përdorime të tjera. Atëherë ne përgatisim dhe më pas pse jo të pastrojmë dhe një bijuteri. Okej. Ne bëjmë kështu. Super thjesht, ambi të gjitha ekonomike, si le të themi si detergjent, të shumë ekonomike. 1 litër ujë dhe 2 lugë gjelle sodë buke. Dhe dhe sasi mjaftueshëm. Po, kështu që tani është gati për të përdorur. Po? Dhe nuk ka nevojë për shplarje, përveç gotave të kristalit që duam të bëjmë të shëndrisin më shumë, ato po, mbasi i pastrojmë me këtë detergjentin duhet dhe të shplarë. Mirë, ne kemi nga një leckë në fakt se cila, do nisim nga puna, kemi marrë njëra një gotë kristali, tjetra një vath edhe të përdorim këtë detergjent. Shumë faleminderit Sabi që ndave të dyja receta, në fakt dhe të gjitha këshillat me radhë për përdorimin e sodës në gjitha nga ambientin e shtëpisë. Faleminderit.